Drun madh. Kam një maskë. Ha? Çfarë maskë? Si quhet anti-stres? Oh, po, po, maroj për shto maskat. Në, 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 për zotin, maroj. Shkë na bëj ma, sa i shumë tu. Po da, unë grun e kam marrë. Je i shumë tut, je i bukur, në gjështë tuar ti, or ti kollrat e bilit. Unë grun e kam marrë te shpia. Alban Nikolli, takon me gjyt në i, në i dhuratë, se s'më ke gjyt e loja. Në gjështë tuar, unë ti që më thu je i shumë tut. Unë i shumë tut jam, se s'jam pill me qenë i bukur. Nuk hyj te pillat më daku, jam fytyrë krimineli, a sheh ça fytyrë kam erë. Shikoj se mos mendon se të gënjej. Pa shkishin lashë e tu më bë maskë, dhe. Shë shë, drun mall tu bë maskë. Anti-stres. Ça malli, ça flet pa lidhje? Jo, mall, shua zemër flasim. Shikoj se mos mendonin që gënjej. Anti-stres. Anti-stres. Maskë. A keni pa ndonjëherë një tip tu bë maska drun mall? S'keni pa. O Alban. Sa gju faraon, o Alban, ti duhet me gjujt, jemi nivel 43, o Alban. Duhet me gjujt diçka normale, vlla. Po do të bëj një maskë zonë. Po por, a keni pa ndonjëherë një tip? Po duhet ta lesh, pastaj duhet ta lash, ë? Sa me lar? Sa me la? Po e mban një çik. Sa? Një gjysmë ore. Ça thua, po ik më, ça me po, majt. Nuk duket sikur ke vënë gjë. Jo, më ç'është kjo më valla, ç'është kjo maskë gjysmë ore? Unë drun mall ti thu bëj maskë, valla, në terezi. Ha, do të bëj apo jo? A, çuna, si thoni, rob. Apo do nga ato që vetë kështu. Po jo, jo, vene një kështu në zemër që hiqet për moment. Unë drun. Ta vej një kështu tjetër që vihet dhe hiqet kështu. Por, çashtu po, por, po, çashtu, po, çashtu po, po çan këto. Unë drun mall ti më mlan maskën gjysë ore, shkoj ta fshij unë mbrapa gjysë ore. Kupton ti ç'a bëhet? Të pish mall e të bësh maskë. Anti-stres, o zemër, anti-stres është futi dy viza se ta tregoj unë anti-stresin. Sha bëtër. Falenderoj ku janë këta policat e rrugores. Një falenderim bëjni meme, një falenderim shkon për policinë e rrugores. Kush ma cënon policinë e rrugores, rëp në pjellë ju. Di për çfarë është kjo? Çfarë është? Kjo është maskë kundra plakjes. Kundra plakjes. Oh shit. Riparon dëmtimet pas procedurave estetike. Thot për shembull ti që hoqe mjekrën. Po. Kjo ti ta ti riparon për shembull këto që. Hoqa mjekrën, në zemër po mora 7000 euro. Se hoqa mjekrën kot. Shive tani. Po. Rrit elasticitetin e lëkurës, po. rrit volumin e lëkurës për shkak të acidit hialuronik që përmban. Po. Përbërësit. Përbërësit. S'po t'i them përbërësit. Apo i do. Po thuaj më të ngjoj mirë çaj. Po thuaj. Ja në anglisht e them. Në anglisht, po kuptojmë dhe, dhe nuk është se jena budallej, zemër dim dhe anglisht. Glycerin. Ja t'ja fus dhe i birrë zemër se ja tregoj unë. Propanidol, s'e di që është kjo gjë. E di sa lek bë kjo maskë, zemër? Sa? Gjë. 20.000 lek. Aq. Pa shkish larë që ta gjetë. Jo, jo, 12.000 lek. 12.000 lek, po mi 8.000 8.000 lek më pak. O çuna, është e më. Shikojeni, është e Toskanit. Ore, ju që më thoni, ngjoni herë, se e kam grun shtuar, ju që më thoni je i shumë tut. Or jam, mari, jam i martuar, e kam gjetë grun. Si plak, ka dalë më i ri, më, që po flisni budalliqe. Kush ka dalë si plak, më rëdha? Po e kam grun, më dha, s'më intereson mu me u bë i bukur për gratë e miletit, unë. Ju gocat, që më ngacmoni. Mos më ngacmoni më herë për momentin, sa të marroj maskën. Për momentin. Do me nejt pa maskë. Jo, jo, më fal, më fal. Jo, ngas, mos ngacmoni. Mos. Po kush? Ah, ça malli, të rital. Kush ngacmon se e din se... Mos ngacmoni, jo goca. Sa i futa dy viza. Ej, për policia rrugore shqiptare, nanë e mot. Për policinë rrugore pa brek dal, nanë e mot. Si dhe fytyrën. Ça është kjo më dha? Prit, a do rrish urt? Drun mall të bë maskë çuna, me rëp shpije. Isha lash, isha adrenalinë. Provoj një herë pash, ju që pini mall, nanë e motër. Prit, prit se do ta heq këtë. Lek se ju shiva, oh, ja prit. Ja, prit se do të heq këtë gjë në sipër. Që ka mirë me bë grabitje. Lek se ju shiva motrat. Po zak do rrish një sekondë pa lëviz atë shkë. Po. A sheh ça tipi jam, drun mall të bë maskë, më dha. A kupton ça lloj mostre do t'jesh? Ça është kjo, më dha? Pritani. Ça dreqin a, më dha? Pa shkishën e lashit, më dha. Mirë, hunët që kanë lirshëm me pi vizar, se kanë blloku. Po zi që shkëm në bëtë për Jo, me dashte, me dash. Po është kishën e lashit, më. Po ça t'i bësh kjo fytyrës, a? A ta lexova se ça t'i bën. Ma hidratona. Më zemër, është kundra plakjes. Kundra plakjes, mos më plakni, më ramanër. Po kujt po ja kari, po. Riparon dëmtimet pas procedurave estetike, rrit O elasticitetin zemër, e po plaka lëkurës vari kari. dhe rrit volumin e lëkurës. Është se Pa është kishën e lashit, më dhe. Drun mall të bë maska çuna, me rëp shtëpi. A e hoqe ta? Ka shpejta. Jo, prit, mbaj, duhet ta mbash. Sa minuta? Duhet ta mbash 15 Drun ma, minuta. 15 minuta, ara. Tani është e 53, mbaj deri e 10. Okej, i ka edhe pastaj. ara. Jo, unë jam të ikë tani se do flej gjumë. Si, ku e di unë kur janë 15 minuta, ara? Shikoj ke orën 3:53. Futja dy viza që shje. Po jo mërë se më laget madh, jo budall, se merr lagështirë, budall, ç'a më pi. Kisha lashit edhe. Qa buzë është kam. A kozak! Sa budall je. Qa ka nëllë që du më dhe. Unë trun madh, kjo më bë maska dhe. Kupton ti qa bëhet tu apo jo. Charlie's Open Mask. Ata e që zemër. Po prit të mbajt pak të 8 minuta. Po ik më ti o ati me këto puthje të burr. Po ik edhe se s'jam pyet unë më shoku, që më gjuq ashtu më shok. Po ik ane, po po të fus blok krejt. Po ik më dha se s'jam pyet unë që më puth, o shoku. Dil ane, ërti shok. Dili se të bllokova rë. Në qo puthje ti mu, s'më puth gruaja ime të më puthësh ti, rrot kari. Si s'po Më falë se tash rrot kari po dash. Si s'po bëj jo. Me kuptim që në live o zemër, unë live ai më puth. Pak të më puthin privat. Më falë bishe se më shkau goja. rë. Nuk më njoh kush je, po më fal. Isha lashit, Qa krimineli kam, qa fytyre të keqe kam alla. Sa i shumë tutje, po normal që jam i shumë tutje, se jam fytyrë krimineli, or të pil. A ke pa një kriminel me fytyrë bukur? a? Ë? Qa ke? Le! Uri majnë kartë dhe më nuk i mbaj. A ti ai që zemër shterë, më lodhir. Po prit më duro. Qa e të bë? padurueshëm që A- je. Kundra Thuaj plakjes, shikoni. a, pash kishën e lashit, mos më plakni. ja. Tani të iki unë. Të duan më gjë. Hiqa zemër, se s'mundem ta duroj. Po mbaj një çik vetëm pak. 5 minuta. Sa të shkoj 4 fiks hiqe. 4 fiks. Se e disa mirë ti bën o zonë, për zot. Qa i bërë? Ta hidraton lëkurën. Qa është hidratimi, rë, pse se di. Qa është hidratimi, Ah, nënë si e motrë se di. di. Rëp se di më vdek familja, për kokë të atë se di. rë. Po si se di me Po se di, mor valla, se s'jam pederast me di çfarë do me thënë. Ore çfarë lidhje ka me pederastin, Po s'jam hidratim. pederast unë me di çfarë do me thënë, hidratim valla. Qa është hidratimi? rë? Kozi, pse bot sa Për kokë tate nuk e di, po zë i be për kokë tate. Po Se ta di. bën më të butë, më. Ah, Fytyra ime e butë. Pa. Thjesht je Ta bën më trap. të freskët. Si që thot njona, thjesht je trap, thot. Po Më unë e të di që jam freskët. trap, po ti je trape. Me qenë femër trape e problem, se mashkull trap e rregullan, po femër trape është hallër. Ah, kështu që më bën i grabitje që shturë. Nuk njohim zonë. Lek se qiva, mo. S'ke nevojë me bën mos. Bye bye. good A i ke rëpta? night. Prita e shtërë, por ikë më ja kam shirë, rëp, se s'jam tip maska shumë. Erë se i kam shirë, rëp, se s'jam tip maska, shumë kriminal ti më ve maska mu. Seriozisht e kemi apo? Bjeri farsolet ta fshi, ç'a të bona mos e s'bona gjë. Ta fshi, se s'është gjë. Ja ku ke. Kap një gjë ta fshi fytyrën më, E ç'është? ke tamam, nuk e ke me gjë. Ç'a ishte kjo më? Është si dukesh më i ri tash. Ç'a më i ri më burr. Ik zemër. Ç'a është me bo unë maska, po ik më se jam pederast me bo maskar. Çfarë lidhje kishte kjo me pederastin? Unë drun mall ti thu bo mask. Futja viza do kozëm. E piva më madhe ti piva madhe. Piva zemër, po se bon vesh kur e piva, sepse e piva në banjo. A di si të dalloj unë kur pi madhe? Rëp tam dallo kur pi mall, pash kish. Si që të dalloj, në zoj. O çuna, a a a ta djerë shtu. As no, nona ime më njerë, po. Ore, si ka mundësi o zemër, du me të bëj pyetje, si ka mundësi që më njeh sa ja fus vizën e parë më njeh alla. Po kam 4 vjet me ty, normal që të njoh. O Daku, sa ja Kur fus? më rren, e di e di çfarë për çfarë më rrejti një herë, e mbaj mend. Ha, për Ka çfarë të shumë rrejt? kohë. Për çfarë të rrejt ara? Më rrejti, po lunte PlayStation, se Tu ky pi ko- mall tu lot Jo, jo, kush tha? Do më nesh ta shpjegoj për çfarë më rrejti. Edhe i Tu pata pi thënë. ma të los FIFA. E, i pata thënë, ik qethu, ik qethu, ik qethu. Edhe nga që ishte fiksu të los PlayStation, më tha mu s'kishte orar. Kot tani, unë e kuptova këtë që ky po rrente dhe dallova në sy që po më rrente. A isha tu pi mall, tu los FIFA drun mall, e rob shpi. Qashtu? Ako, je i shumë tu. Si sa të mirë e kam grun. Jam i shumë tut, po grun e kam marrë në bisha. Nuk kam me kërku gru te pazari. I shumë tut jam boll. Edhe më u djeg në fytyrë. A më kishe majtë zemër djeg, më të kisha vramër, më kishe lanë, të kisha plumb në gojë. Qa the? Me, me mu djeg fytyrë, a më kishe lanë. Jo, më zë më kemi lek me ta bë operacion fytyrën. A di që të kisha vra për derë. A di që të kisha vra për derë më vdek shumë rëp. Të vras mër nane motër. A di se të vejmë fytyrë të re. Fytyrë të re mër nane motër. Fytyrë të re. Ku e ke telefonin o zemër? Bje t'ja nxjerr pak këto 17 Pro Max, se s'besojnë këta që kam ble 5000 euro telefon. Po ja, pra ku e ke tatin? Edhe tatin. Po e kam dhënë tash, se zëm të ik vajti erdhi, se shi sa më është Mateo te barku. Ku është Mateo? Pasha kish në lashit. Edhe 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 sa muaj del edhe? Edhe sa? 3. Edhe 3 muaj del në qarkull. Njoft numrin. I bie ai i makinës, rob, ka pa video në rob të shtëpisë. Ai makinë, arë se ta kam, i kam ra derës ashtu se s'u bë nami, rob. Është i ra pronari i Rolls Royce-it, i jetu thy derën dhe çaj tu bë, o vllai, ishte thjesht show, o bro, i rrit rroni. Me dizeni! O me, se ku e kam çunin e dytë. Po delo me të edhe çuni i dytë. Shkët ka me bëj gjujtë. 3000 veta, ora 4 e mëngjesit. Sa i famshëm jam, pasha kokën e familjes. Si ka mundësi me qenë kaq i famshëm, Allah. Ju rujt zoti, që ku e keni Mateon, për dy muj del në qarkullim. Tre, më tre, për tre jo, muj, po për muj. Kur lindë, zemër? Në shkurt. Në shkurt. Kena me lind mars. Rob ta lind në shkurt. E kena me datë vetë, në fund shkurtit. Do ta Po, lindim me do ta lindim me Nga mars. Me sa është ky muaj? Prit ta shoh herë. Po varet ë kur ti formohen tamam ato. Prit ta shoh herë se ka o zemër me pas datë lindjen me datë 30. Data vendoset muaji Me o zemër, një herë në 4 vjet është Shkurti me 29 ditë. A kupton, me e pas datë lindjen ai me datë 29 i bi ta festoj herë në 4 vjet. Kështu që kjo gjë s'na intereson. Na na intereson në po. Si Greta Koçi. Si Greta Koçi. Se kur ka lind Greta Koçi? Mm, më ato e ka ditë një herë 4 vjet. Greta Koçi. O Greta Koçi, po shkok familjes sa ka lind me datë 29. Çat A shef, ngjohem tash. A shef zemër që të marrësh makinë që ra të merr pronari. Merr pronari thotë i ra derës. I kam ra, kam pi. I rash. Nuk tha pse i ke. Jo s'thar. Mori pronari. Po vjen çfarë po tani. A ngjohem. Mori pronari. Hiç e kështu. A ngjohem. Se ja fund të kot këto. A shikon dot tek? Ngjohem vëllai. Or mori pronari. Ku e ke lënë makinën tha? Qa ty? Te rruga. A i ke ro? Natën. Natën. Që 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 mi dorën më? Sa e pësha dorën më, prit më të mora dorën qështu më la. Sa njerëz, sa njerëz djallëzum jeni më la. Sa njerëz djallëzum jeni më shok. Prit i shipozët. Prit ta po dora një herë, shipozë, shapozë se fshire. Ja dikur e puth Denarën, i fshin buzët, i thonë. Unë! Jo, jo, Denarën, Denarën. E i thonë, pse i fshin, bëne me krem, thotë. Bëne me krem. Meti Seni, a e shef, zemër, ka ble Meti Seni Ferrari, ja bleu babi, Meti. E ma men Meti Seni, bleu Ferrari babi. Meti Seni, i bleu Ferrari babi, është 40 vjeç. Hallalli qoftë. Hallalli qoftë. Hallalli qoftë. E njeh ti babin e Metit. A një, në viun. Njeri i mirë shumë. Rëpe motra. Ka prindrit e... Tregoj pak, Meti është kokra legenit. O perde Santiano, po ça na gju zemra, po gjuj nja 5 metra perde, o, o shok. Ça na gju zemra, gjuj 5 metra perde, vari lesht. O zemër, tregoj pak njerëzve, ça familje ka Meti Të Seni. mrekullueshme, gjithë familjen e kam. Era Meti Motrat, Seni. nusen, fëmijët, të gjithë. O Meti Seni, nga ke ngjaj ti? Mamin, Nga, babin. nga ke ngjaj ti pis. Ky po Meti Seni nga, nga mund të ngjaj. Mos kanë gjë nga dajtë. Nga daja, ale ke. Mbarti mami Metit. Po. Mamin e ka shumë mirë me. Mami Meti është Pablo. Gruzonj. Gruzonj. Si si qesh Meti? Qesh o pisi është. Çani hallin jot, që i Po, po, bëni po. rasi me këti, çani hallin e këti ti jo. Ora, çani Ti hallin. çani hallin, ti çani hallin jo, jo që bëni si... Jam shumë turë të motra, po në gjë shtur. Çani, ha, çani, Në gjë shtur. hallin e këti çani. Në gjë shtur. Nuk më trapi për asgjë. E mirë, mos e rrull ballin, se nuk shoh dot kur e rrull ballin, rri, rri pak kështu, mos e mirë. Sa jam shumë tu me këtë mjekër, më dha. Pa sha kokë. Se i gëzohe! Ka i këmenja, më dha. Se kjo mjekër vari kari. O, diqe. Se shumë tu jam, ika zemër se më ka ik truni, ik ta fusi me ex here, ik here, ik here. Natën zemër. Shumë Prit ta mirë puth je. pak Mateo. Ku është Mateo? O Met, shky ka me terrorizu Tironën. A e shet që është në bark. Kur dali ky, Bashkë ka me me i shi motrën e miletit. A more është ajo? Kur dali shky për t'ja u shi motrën e miletit. Shka është kisha Kemi me të? vendosur që do ja vëmë emrin Mateo. Emrin o zemër, di më qa emrin do t'i them. I di unë. Ata them, që Ai tash, ke- mos e përmend. Ata vëm Atë që më ke thënë përpara. Po, ora. Jo. Artja vëm çat emër, aman. ora. Të lutem. ora. E di qa emri. Që je shumë? Pa sha kokën e dënos, s'kam as i cop me vete, më dha. S'kam sak në në motë. Qa është? Fasoleta. 50 cop. O, perde Santillano, do doja ta pija në i vizë me tyrë. Ej, Ja, pse nuk u bërë një Po, njeri zemër, normal? Viz, flasim, nuk është Po, dëgjë se viz. s'bësh një Po mirë, pse e merrni për keq kur thon viz? Viz Po, për në çfarë Angli. vize? Viz për në Angli, me ik në Angli, me marr viz. Viz. Viz, viz për në Angli. Pse nuk bësh një herë serioz? Avi, ma ika zemër futja gjumit djerë, se rojnë në pastaj. 2000 veta ora 5, sa i famshëm jam, pa e ditë njerëzit që jam live. Mori pronari Rolls Royce, do met, më tha, më ke unu Rolls.